Hey guys, let's open surprises! Përshëndetje miqtan të vegjël dhe mirë se erdhët përsëri këtu në funkidscollection.com, ku sot të hapim këto surpriza të bukura. Gjithashtu të mësojmë ngjyrat dhe numrat së bashku. Le të fillojmë. Yellow, e verdhë. Red, e kuqe. Green, e gjelbër. Purple, lejla. One, një. Two, three, tre. Four, katër. Katër, tre, dy, një. E verdhë, e kuqe, e gjelbër. Purple, lejla. Edhe tani është radha surprizave. My Little Pony Egg Surprise. Go nga My Little Pony flyer, magical eraser. Next is super wings, egg surprise. Edhe kjo është një gom. This is an eraser. Like a skateboard. The other one është nga Paw Patrol. Patrulla e putrave. Flyer, stickers, and here we go. Here we have a racing car, Rubble. Super cute. Surpriza tjetër është nga emoji. Ha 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 ha. Le të shohim kush është këtu brenda. Dhe përsëri kemi një eraser. Një tjetër gom kemi përsëri. Nice! Kjo pra Vogelushe të dashur, ishte gjithçka kishim përgatitur për ju sot. Thank you for watching my videos and stay tuned for a lot more toy surprises right here in funkidscollection.com.
Bye! We'll see you next video. Mirupavshim! Bye! Bye-bye! Mirupavshim!